por ishte një vizit e cila kortezia më tepër, e cila dukej që më ndizonte apo mbështeste kryeministrin Rama në qeverisjen e tij, sepse u duk që ishte një detur nga konferenca në New York e përditshme e sigurisë, në cilën ai duk priti as ditën e nesër të shkuar, por sekretari i UNIS që ditën e sotme. Por në këtë sens, mesazhet rezononin pikërisht me këtë detur që ai bëri në qytetin ballkanik, pra qytetin tonë. Është vërtet ajo që u tha, që ai vizoi arritjet në ekonomi, në turizëm, kulturë, sport, madje, dhe natyrisht kulminoi me komplimentat për Zoti Rama, e cila në një farë mënyre i vuri kapak edhe çështjes me Gonigal, e cila për shumë kohë përfol në koridoret e politikës shqiptare si një çështje e cila i kishte mbledhur dyert e Washingtonit, Edi Ramës dhe posaçërisht sekretari Clinton. Le të kalojmë me radhë tashmë, fillimisht me opozitën, asnjë takim me të, madje